Është koha e bisedës së dytë në studio me të ftuarit e mi për sot. Do të flasim për një kolonel në pension i forcave ajrore në SBA, i cili në fakt ka qenë pilot edhe në kohën e luftës në vendin tonë dhe jo vetëm, ndërka që së fundmi ai ka shfrytzuar një periudhë kur ishte në karantinë për shkak të Covidit për ta shkruar këtë libër, që mund të them është një libër voluminoz. Pra është autori i librit Live Range, flas për kolonel Fischer, i cili vjen i ndihmuar, le të them, nga shoku i tij Arben Limani, i cili do të na ndihmojë edhe me çështjen e përkthimit, që të jemi në rregull edhe për shikuesit. Thank you for being here. Faleminderit shumë që jeni me ne. Thank you for having me. Pra, unë e thash që ju keni qenë pilot i forcave ajrore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe që gjithashtu keni kontribuar edhe keni qenë prezent në kohën e konfliktit në vendin tonë. Dua të di se si e kujton këtë periudhë. I would like to know how you remember this period of time. I remember it very vividly because war is something that you don't forget, unfortunately. Whether it be an American going to war or whether it be someone in Kosovo fighting for their freedom, it will stay with you forever. So yes, I remember it well. Më kujtohet atë shumë mirë, shumë pastërt, sepse thotë lufta është diçka që nuk harrohet shumë lehtë. Edhe nëse je amerikan që merr pjesë në luftë apo je edhe i vendit ku lufton për liri, gjithmonë i kujton atë ngjarje shumë qartë, nuk hiqen prej mendjes. Ka qenë periudhë vështirë edhe për juve, njësoj sikurse sigurisht ka qenë për gjithë ata që kanë qenë të vështirë, po për juve personalisht, duke qenë pjesë e forcave ajrore, sa ka qenë e vështirë të jesh pjesë e këtij konflikti? Was it a difficult period for you as well as it was for all the others that were in the middle of this conflict? So how do you remember that? Was it difficult for you as well? One of the perhaps nicer things about being an aviator during war is it's not up close and personal. If you fly from 20,000 feet, you don't necessarily see war. After I was involved in this war, I did go to Iraq and Afghanistan multiple times, and a few of those times I was on the ground. Those are, when you're up close and more personal to conflict, it is perhaps a little bit more challenging, yes. Një prej anëve që është e rëndësishme me ditë se kur je pilot nuk je në luftë afër i përfshim, domethënë nuk ishe ngjarjet afër, por pastaj disa herë kom shku në Irak edhe në Afganistan pas konfliktit të Kosovës, edhe aty e kom pasë se është edhe afër të jesh luftimit në një distancë shumë më të afër dhe kom përjetuar edhe ato. Dhe tashmë duke qenë se ju kontributi juaj tashmë është i pashoq sigurisht, edhe ju keni kontribuar gjithashtu edhe në formimin e FSK-s. Çfarë mund na thoni, si ka qenë kontributi juaj në këtë aspekt? It's obvious that your contribution to Kosovo was unprecedented, but you also took part in the KSF formation and transformation. How do you describe that part of your career? That is something I'm very proud of. Ajo është diçka që jam shumë krenar me të. I would meet with the minister of the ministry of the KSF and with General Rama every week, and watched him lead and create the KSF into what it is today. He is. Go ahead. Gjatë kësaj kohe, dhe me thonë sa kom kontribua aty, jam taku me ministrat e FSK-s çdo javë dhe me general Ramën në atë kohë, dhe ju kom ndihmu dhe i kom përcjell në çdo hap në forcimin dhe formimin e FSK-s. And the Kosovo people should be very proud of their KSF because it is a wonderful force. Dhe qytetarët e Kosovës duhet të jenë shumë krenar me forcën e tyre të mbrojtjes, sepse është një forcë shumë profesionale dhe e mirë. Pra jeni i lumtur me atë se si është zhvilluar dhe i kanë marrë parasysh, le të themi, këshillat e juaja dhe kontributin e juaj, përvojën e juaj. So you're very happy with their development and they took your advice and your experiences into consideration very much. Sure, I worked on behalf of the US government and whether it was the Pentagon giving them guidance through me, I would just pass it along to General Rama, and where I saw opportunities for what I thought could make things better, General Rama was a good partner and a wonderful leader.
Sigurisht se jam shumë i lumtur edhe unë kom punu në emër të qeverisë amerikane edhe qoftë uzimet apo këshillat e Pentagonit që janë dhënë drejt për drejt përmes meje, unë i kom përcjell te FSK-ja dhe General Rama në atë kohë dhe ka qenë shumë bashkëpunues edhe i kanë përcjell zakonisht i kanë implementuar të gjitha ato këshilla ose kërkesa që i kemë pas për zhvillim më të mirë të kësaj force. Koloneli është Amerikan, të cilin puna le themi ka dërguar në zona të konfliktit të vendet të ndryshme, jeton në Austri, por që ka jetuar edhe 2 vite në Kosovë, le të themi e ka pak a shumë një pasqyrë të asaj se si është jeta edhe në Kosovë dhe në vendet e tjera. Por më tha më herët se patë mundësi me bisedu, më tha që e don Kosovën shumë. The Colonel has lived in the many places because of his career. You went from Kosovo to other places and you currently live in Austria. But you told her earlier that you love Kosovo very much. I do love Kosovo. Kosovo will always be part of my home. Last night at the Sheraton Hotel, we had a book launch for my book, and I gave a speech, and I told everyone that I loved Kosovo. Go ahead. Kosovën e du shumë. Më thonë, gjithmonë kom qenë pjesë e shtëpisë time. Edhe mbram që kom pas këtë promovimin e librit në Hotel Sheraton, e kom dhënë një fjalim ku kom thonë për Kosovën këtë. And one of the things that I said in my speech last night was, it sometimes is puzzling to me. So many young Kosovars want to leave and go to other places, and I want to come back. I think Kosovo has wonderful opportunity. Dhe një pjesë e fjalimit tim pra, kom thonë që është shumë e panjohur për mu që shumë të rit Kosovës këshyrin ose shiqojnë medalë jashtë këtij veni, kur Kosova ka jashtëzakonisht shumë edhe mundësi edhe arsye për me nejtë këto dhe me ndërtu këto. Dhe dolem tek libri, të cilin më tregoja më herët që e ke shkruar në një periudhë kur ke qenë i mbyllur për shkak të Covidit, pra nuk i shpëtove Covidit. Dhe e ke shfrytzuar periudhën e mbylljes në mënyrë më të mirë të mundshme që ta kesh tashmë një libër i cili nuk do të jetë i fundit, se më tregove që je duke shkruar edhe librin tjetër. Por të ndalemi te ky, çka konkretisht ka në këtë libër? You told me that now we're at the book, and you told me that you wrote the book during the pandemic, as anybody else that we went through, and it's not the only book that you're writing, as you mentioned it earlier. What can you tell us about this book? Sure. What is in it? So the name is Live Range, and this book is about a special forces soldier who had fought in many wars. Emri I saj edhe ashtu po shihet këto dhe ka të bëjë me një ushtar I cili ka luftuar për shumë luftra. And then exited the military and became a doctor because he wanted to heal people and stop and do that part of the not so much hurting. Dhe në një moment ai ka dalë prej ushtrisë, ky ushtari që është personazh këtu, dhe ka marrë profesionin e mjekut me qëllim që t'ju ndihmojë njerëzve dhe të mos jetë më në anën ku ka pas për detyrë ndoshta të lëndoj njerëz. Unfortunately, another group has unknown plans for him, and he gets caught up in a huge mercenary operation that he doesn't wish to be part of. Fatkeqësisht një grup njerëzish ka plane tjera për të dhe ai nxihet në një situatë kur duhet të bëj ato që nuk ka dashur më të bëj gjatë karrierës tij. Once he learns of this mercenary group, he fights for his life to expose them and to stop an assassination of a world leader. Edhe kur merr vesh që ai grup është grup mercenarësh, ai mundohet mas pari të luftoj për jetën e vet dhe të ekspozoj të gjitha planet e tyre për të bëu atentat në një lider botror. Pra duket interesant, po sa ka të vërteta në këtë libër? It sounds like interesting, but how much is true there is in this book? This is a good question. Është pyetje e mirë. The book is a fiction book. It is not real. Libri është fiksion, nuk është real. However, many of the small stories in there are based on real life events for me. Sido që të jetë shumë storje të vogla, tregime të vogla në këtë libër janë të bazuara në situata të vërteta të jetës time. Prandaj edhe ka marrë, le të themi, pak a shumë një konfirmim
ashtu të ligjor, shtetëror, siç I duhet se një ish koloneli apo jo për ta bërë një libër. That's why the book got a legal confirmation about release, as any colonel had to ask for from the government. Yes, correct. So if you held a clearance in the military, it is one of the agreements you make with my government is if you ever publish a book, it must go through a review at the Pentagon. And my book has obviously been approved and gone through review and been released. Po, si oficer I lartë, çdo herë kur ke me shkruar libër ose diçka të tillë pas karrierës ushtarake, është procedurë ligjore me marr leje prej qeverisë për me publiku për shkak të fakteve që folëm më herët. Patjetër. Ndërkaq që më tregoi më herët që është duke shkruar edhe librin e dytë, pra është duke u gatuar libri I dytë, por kësaj here është më e kapshme për ne, apo jo se flet për Ballkanin. You spoke about a new book earlier, but this time it's a book that is closer to us. It's more understandable for us here in Balkans. Correct. So this book is primarily staged in North Africa. It is not staged in this region. But because of my time here, I've decided to write a second book. I'm about 220 pages in, and that book will be staged in the Balkans. So I'm sure that will be a little closer to those in Kosovo, closer to their hearts. I will say though, you have to read this book first because these characters are in the second book. Po, është e vërtet, edhe librin e dytë kom arrit dikun të 230 faqe, që është gati ka fundi, edhe me që kjo libër ka të bëj me një rajon që është më shumë Afrikës veriore, ajo do të jetë për Ballkan edhe sigurisht se do të jetë më e kapshme për audiencën këto, për lexuesit, por edhe më afër zemrës tyne për me lexu. Sido që duhet lexohet ky libër përpara, sepse shumë prej karaktereve që janë këtë libër shfaqen edhe në librin e dytë. I cili ka një datë publikimi, kur mund ta prisim? Does the book has a publication date that we can eagerly wait for it? I don't have a publication date, but I promise you I will come back to Kosovo when that releases and hopefully do another interview with you. Thot nuk kam datë caktume për me publiku, po premtoj që me publikim do të vi prapë në Kosovë, do të marr pjesë në emision që të promovojmë bashkë. Dhe fakti që le them e ka dëshirë edhe një intervistë tjetër do të thotë se unë bëra mirë në intervistë apo jo. Ja dola The fact that you want to do another interview, that means that I was a good interviewer. Sepse në fillim të emisionit the same book. Edhe për shikuesit ma nënshkroi librin edhe më tha që faleminderit që je mirë me mua në intervistë dhe besoj se ja dola apo jo. She's presenting the book with the signature and says that you told her so to be good at that interview. Yes. That was the condition of signing the book. It was, and hopefully she fulfilled the condition. She did, and I would say if there's anyone who would like a signed copy of the book, I will be at Beer Garden Pub today downtown between 1 and 3, and I will be signing books for anyone who wishes to have one. But gjithashtu sot në ora 12 o'clock, right? 1 to 3. 1 to 3. Kushdo tjetër që dënë me pas librin e nënshkruar, që dënë me marrë librin dhe me pas të nënshkruar, sot do të jetë në Beer Garden Pub, prej orës 1 deri në 3, dhe do të nënshkruaj si autor librat për gjithë ata që janë të interesuar. Dhe nesër do të largohet nga Kosova, me shpresë që sa kemi përsëri në Kosovë dhe duke ditur edhe faktin që I pëlqen Kosova, I pëlqen ushqimi këtu në tregoj, edhe njerëzit edhe gjithçka tjetër. Për mua ishte shumë kënaqësi që ju kisha në studio të dyve, edhe që I ndam të shkurtimisht disa detaje të karrierës së kolonelit. With the fact that you love Kosovo and everything else, she's pleased to have you in the show today, and hopefully we'll see you again in other future occasions. I would like to thank you and tell you it was my pleasure. It was wonderful to meet you. Thank you. Kisha pas qef me të falenderu dhe t'ju them që ishte kënaqësi që t'jem sot këto. Faleminderit shumë, ishte shumë